Unë që unë kozeta, Gjonta Numani. Unë jam martua në 17 gjys. Në 18, një muaj që kam mynë nga 19, unë ka bëf mine pa. Njojta një djarë, do më dhe në shkollë, që ishte dhe i student si puna ime, po nuk në shkoj ma. Dhe, në atë ko, unë e dashurova, unë arrita bëra dy fëmi. Dy fëmi që bëra djale vajs. Unë ndava shumë ere. Në moshe 21 vjeqe jam da. Gjithë më më trathonte, po unë zdo mbaja kuriz. Tracin ati ku në një kohë shkoja në punë dhe në shkollë. Martesën unë e kam bërë me konvivër në fillim me italianin që u dashurova këtu në Durrës. Ka 22 vite që ka vdek. Vetmia i themi neve, më falë, pegje dhe morte, dhe më dhënë, më ketë se vdekja. Prandaja, mirë nuk është të jetosh vetë. Dua një person me edukatë si që jam vetë, se kam një e që jetoj në Europë. Dhe unë kam edukatën në Europë.